nga data 1 shtator nis faza e re që lidhet më së shumti me bizneset e vogla, ndërkohë nga data 3 shtator hyn në fuqi edhe ligji apo jo që ka të bëjë me gjithë të proces. Ndërkohë, çfarë ndodh në terren? Çfarë pengesash ka? Gjithmonë në ratë parë një duhet të falenderoj juve. Po. Falem dëgjoj. Po, ju dëgjojmë shumë mirë zoti Muça, mund të vijoni. Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Edhe një herë në ratë parë ju falenderoj juve si kanal televiziv dhe juve personalisht që ju të gjithë. Të mundësin që nga keni dhenë dhe keni qenë një dritar nga hapur për të shprehu problemet dhe shqetësimet që ka sot bashkë ta. Po, hym në temë dhe në pyetje që më drejtuar. Siç është dituar që në kryet e herës, kemi rreth një viti që qeveria po të meton me të madhe një ligj të fiskalizimit ekonomisë shqiptare dhe të biznesit. Ne që në fillim të herës e kemi kundërshtuar të projekt edhe të ligj për shumë arsye. Dy nga arsyet më kryesore kanë qenë çështja ekonomike e biznesit të vogël, sot është shumë të duar e ka për të ajtur dhe këtë cost of space që kërkon të fiskalizim. Dhe dyta është një projekt shumë indelikua, i do mos për kategorinë e biznesit të vogël të mesëm që ne përfajtë. Qa duhet të them me cost of space? Biznesit të sotë shqiptar kemi rreth 1 vit e gjysmë po mbyllen afro 2 vit që po kalon një madhe ekonomike, që është e pandemije, që është e tërmit. Dhe po punon me kapacitetet nga më minimale që ka punua në njërë në 30 vjetë që operon të biznes. Dhe i kemi kërkuar qeveris të ky liq është i shpejtuar dhe është i shpejtuar dhe është i pasur të duar mirë për të futur në fiskalit. E kemi kërkuar shtyrje në kohë për asyre sepse biznesin nuk është i kacëm ekonomikisht, po dhe teknikisht për ta përvaluar të fazë.